duke ju referuar nismën së Partisë Demokratike për shkarkimin e antarit të KQZ-s Ilirian Muho. Ambasadori i OSBE-s në Tiranë Eugen Wolfart bëri apel për paprekshmërinë e institucionit zgjedhor. Diplomati Wolfart tha se antarët e KQZ-s janë zgjedhur në mënyrën e duhur, dhe klasa politike sipas tij duhet të arrijë një dialog për pa shkelur ligjin dhe kushtetutën. Gjë më e rëndësishme është shteti i së drejtës. Shtetet e rëndësishme të ketë dialog mes partive politike dhe të mos humb nga vëmendja shteti ligjor. Nuk ka asnjë alternativë tjetër veç dialogut. Unë ftoj palët të diskutojnë për situatën. Nuk ka asnjë dyshim që KQZ aktuale është zgjedhur në mënyrën e duhur. Më herët gjatë prezantimit të një projekti me departamentin e gazetarisë në Fakultetin Filologjik, shefi prezencës së OSBE-s kujtoi se respektimi standardeve në zgjedhjet e 23 qershorit është vendimtar për Shqipërinë dhe procesin e integrimit.